Nëzënës të dashur, u takuam së rishë së bashku. Unë jam arsimtarja Bukurije Osmani, mësim dhënës se e gjuhës Shqipe. Sot për ju kam përka një njësi të rejë mësimore e cila është mjaft atraktive. Këtë njësi mund të gjeni në librin e ledzimit për klasën e tetë dhe është në faqen 172. Rezultatet pra dhe titulot arti i fotografisë. Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore janë si vijon. Nëzënësi nje artin e fotografisë. Krahazon fotografit në dërvite, diskuton për vlerën e fotografive të para. Vajzdojmë tutje, pra unë për ju i kam përgjedhur disa pamje, dhe ju duhet të shikoni të gjitha. Pra, qëfar po shohim në këto pamje? Sigurisht që përgjigjët do t'i marrë im nga ju, se të gjitha këto janë fotografi të vjetra. Pra, në njërën kemi një qender të qytetit, një qytet i vjetër, në tjetërën kemi një grua e cila ka dalur të shëtes, në foton tjetër kemi disa përsonat të cilët janë me veshje komtare, dhe Në pamjen e fundit kemi një, një uthtim të cilët e bëjnë disa persona. Pra si që po eshini këto fotografi të gjitha janë bardh e ze dhe mezi po shihen. Pra qëfar po shini në pamjet e dhëna, a ju në gjallin kujtime kur i shikoni, po ju keni albumet të vjetra të fotografive familjare? Sigurisht që se cili prej neve kemi fotografi të vjetra familjare të cilat her paser i, i u kthehemi dhe i shikojmë me ëndje. Mirë po, kush është personit të cilin e kemi në fotografin pra, e dhenë? Pra, personi në fotografin e dhenë është pjetër Marubi i cili ka, ka jetuar prej viteve 1834 mje, deri në vitin 1903. Dhe jo pa shkas e ka marrë këtë fotografi sepse Ky është njërin ndër personalitetet më të shquara dhe më të njohura sa i përket fotografisë. Filet e artit dhe të fotografisë shqiptare janë mjaft të hershme nga ato të popujve të Balkanit. Historiku i fotografisë shqiptare zë fill në mesin e shekullit 19 në Shkoder, kur rrëdh viteve 1850, arkitekti, skulptori, piktori dhe fotografi Pjetër Marubi, i ndjekur nga Italia, vendoset në shkoder dhe e filon edhe veprimtarin e ti në studion e ti. Studio Marubi ishte një randër më të një urat, jo vetëm në Shqipri, por në Evropë. Familia Marubi la një trashegimi të pasur në fushën e fotografisë, por jo vetëm në Shqipri, por edhe me tej pra në Evropë që nga vitin 1858, Pjetër Marubi me aparatin e ti fotografik nisi të fotografoj jetën jashtë studiove, ndër të cilat edhe në gjarjet e mëdha historike. Pra, po cilat janë në gjarjet e mëdha në syrin e fotografit Marubi? Fotografit e para të bëra nga Marubi janë ato të Hamës Gazazit të vitit 1858, pastaj ajo e Leonardo de Martinos e vitit 1859. Në gjarjet e mba historike u përjetësuan nga dore e mjeshtrit të madhë marubit si që ishin Lidhja Shqiptare e Prizrenit, Kongresi Mirditës e të tjerë, të cilat pra që mbetën dëshmi në përrevistat e njohurat të kohës. Pas vdekjes e marubit, nga vitin 1904, studion e trasheguan në zënësit e ti Mati dhe Kel Koveli, të cilët e pasuruan fototeken me fotografi të personaliteteve të shquara të kohës, si të shkrimtarve të ndryshëm të fishtës, kolicit, migjenit, galicës, nolit, zogut e të tjerë. Vajzdojmë tutje, pra përmjet që po ishini pra në fotografinë e dhenë kemi momentin kur është, eh, është mbajtur lidhja shqiptare e prizrenit, pra po ishini edhe shtëpinë. Në pamjen e dytë kemi një shkrimtar të shquar pra Luiz Gurakuqi, në pamjen tjetër e kemi personalitetin e shquar pra shkrimtarin e famshëm uh, Gjerç Fishtën, mirë po këtu e kemi azem dhe Shote Galicën të gjitha të realizuara nga uh, dora e Mjeshtrit Marubi, dhe në pamjen e fundit kemi disa luftetarë. Pra, për punës së, përveç punës së pjetër Marubit, pas vlëzërve, pra, Mati dhe Kel Kovelli, brezi, brezin e tret të fotografive e përfajcon Geg Marubi i biri i Kelit, i cili në vitet e njëzeta të shekullit të kaluar, ka kryer në pares shkollën e fotografis dhe të kinematografis. Pra, është njërë ndër shqiptarët e partë që e ka kryer shkollën për kinematografi dhe për fotografi. Nga familja Marubi, ne kemi trasheguar një pasurit të qmuesh të qmuar me fotografi të cilat pasqyrojnë në gjarjet e mdha historike të kohës, si dhe personalitetet të shquara, ndër të cilat Luic Gurakuqi, Azdreni, De Gjolluli, si dhe pamje nga mjedisi i bukur shqiptar i kohës. Nga vitin 1970 e gjithë pasuria në vlerën prej 150.000 negativa i kaloj shtetit shqiptarë. Një pjesë e fotografive të Marubit janë botuar në albumin Gjurme të historisë komtare në biblioteken e fotografive në Shkoder. Pra, kur do që shkone atje, ju mund të, të hyni dhe të shikoni këto fotografi të, mrekulua, të mrekulueshme. Vajzdojmë tutje, pra në Kosovë, njërindër të parët që u morë me fotografi është Osman Zymi nga Mitrovica, i cili në vitin 1925 hapi studion me emrin foto atelje në Mitrovic. Femre e parë fotografe vjen pikrish nga Mitrovica dhe quet muzejene Zymi, po ashtu fotot e vjetra të qyteteve si Prishtina, Gjakova, Peja tjer, të e të tjerë janë trashegimi e fotografëve nga familja Marubi janë ruajtur edhe fotografi të njerëzve të thjesht, me kostume, komtare, janë ruajtur pashtu pami nga jetë e qyteteve të famshme dhe fshatrave, pejzajet ndryshme të ndryshme pra, e të tjerë. Pra mjeshtër të tjerë të talentuar të këti arti janë edhe Kol Indromeno, që ka jetuar rrëdh viteve 1860-1939, i njërë për portretet e ti, pastaj Andi Koci, Jani Ristani, Ali Bakio, Fahredin Spahia, të cilët u shkolluan në përqendrat të njohura, jashtë Shqipërisë dhe Kosovës dhe kryuan vlera në artin e fotografisë shqiptare. Në vazhdim do të i kemi disa pamje të fotografive të vjetra në për të ndryshme, pra këtu, si që po eshin një të këto fotografi, kemi personalitetet të ndryshme, kemi njerës të thjeshtë dhe ju po e vreni edhe disa fotografi, edhe në këto fotografi edhe veshjet të cilat i kanë këta personalitete. Dhe një, një, në foto në fundit pra kemi edhe një foto ku është e shkripur në një, njërën nga dhomat, ku është bërë edhe ushqimi. Pra përmes fotografive ne e shohim përveç jetës që e kam bërë e shohim edhe mënyrën e veshjes, mënyrën e qasjes e jetës dhe të gjitha këto në këthejnë në një botë mbrapa. Një fjale urt populore thot, një foto vlenë më shumë se njëmi fjale dhe jo pa qëllim të dashur në zënës. Pra fotografia përbën <clears throat> njërën ndër arritjet më të mëdha të shkencës për njërzimin ndërshejkoj, pasi me antësaj u arrit dokumentimi dhe trajtimi artistik i natyres njerëzore. Fotografia ndër vite u zhvillua nga fundi shekullit të kaluar, arti fotografis u digitalizua. Për mes internetit, tani fotografit mund të shkëmbehen dhe të dërguen si dokumente. Sot ne kemi qindra fotografi të shpëndara në përjetet të ndryshme sociale që ne i shohim gjdo det anë e kënd botës. Të dashur në zërnës, kjo ishte të ratë që kemi përgatitur për këtë njësi mësimore. Unë juftoj që ju t'i hulëmtoni albumet e vjetra të fotografive të familjeve tuaja dhe të knoqenit duke i shikuar ato. Suksese!